rritje. Sot në mëngjes janë regjistruar temperatura me minus edhe në zonat e ulta dhe në ato malore, ndërsa për ditën e nesërme presim që minimalet në Bregdet regjistrojnë 11 grad, maksimalet shkojnë deri në 16-17 grad. Në zonat e ulta minimalet zbresin në 9 grad dhe ato maksimale shkojnë në 16 grad, ndërsa në zonat malore minimalet presim që të regjistrojnë 2 grad dhe ato maksimalet shkojnë deri në 9 grad. A pritet Anira që të jetë një dimër më i ftohtë nga ai që ne lam pas në vitin e kaluar, duke bërë një krahasim edhe me vitet e kaluara? Kjo për shumë faktorë dhe shumë arsye që mund ndikojnë në situatën e dimrit, pra. Për të bërë një përcaktim të parashikimit të fatmesëm, do ishte akoma shpejt për të shprehur në mënyrë absolute, por vjeshta që lam pas ishte me kushte atmosferike shumë dinamike. Jemi shoqëruar, dy muajt e parë ishin shumë të nxehtë, më pas nëntori u shoqërua me rreshje, pra kemi pas situata shumë dinamike. Edhe dimri ashtu presim që t'jetë po prapë me ashtu si që filloj, direkt me ulljen e menjëhershme të temperaturave. Muaj i dhjetor, si muaj i pari dimrit, merë më pak sa si rreshjesh, se sa marin janari apo shkurti. A ishte kjo një dëbore e vënuar përsa i përket stinës dhe ditve në cilën ajo ra dhe pa tjetër që ditët me borë do të vjojnë të jenë prezente, po a është një dimër i vënuar në krahasim me vitet e mëparshme? Nuk është një dimër i vënuar, pasi në dhjetor fillon muaj i dimrit, muaj nëntor është quhet akoma muaj i vjeshtës dhe është tranzitor. Jemi në rregull në këtë aspekt. Po përsa i përket ditëve të ngrohta që ka pasur dhe fundi nëntorit dhe vjojmë ende të jemi në ditët e për ti cilësojmë të ngrohta për sezonin në cilin jemi. Po, edhe muaj nëntor është me monitorime që kemi kryer deri tani në terren, është muaj më i ngrohtë, është i ngjashëm me nëntoret e tre viteve të shkuara, por është më i ngrohtë se sa norma mesatare 30 vjeçare që duhet jetë muaj nëntor. Tashmë po mësohemi me këtë klimën e re dhe çdo muaj është temperaturat gjithmonë janë më të ngrohta se sa mesatare shumë vjeçare me të cilat ne ishim mësuar. Por është bërë një trend, le të themi 5 vjeçar, që po vazhdojmë me të njëjtat të ritme. Nuk është diçka që po përballemi si vjet për herë të parë. Po. Anira, jam më së e bindur që ta bëjnë të gjithë si pyetje se kur do të bjerë borë në kryeqytet, megjithëse ju e thatë pak që me këtë javë do të fillojnë dhe rreshtet e shiut, por unë ta bëj si pyetje, do të bjerë borë në kryeqytet dhe nëse po, kur planifikohet, ndoshta në fundjavë? Jo, përgjatë kësa jave nuk presim që të kemi borë në kryeqytet, as javën që vjen, dërsa më vonë do duhet të përditësohemi me anë të informacioneve. Modelet e parashikimit meteorologjik janë shumë dinamik dhe ndryshojnë ranimet nga një, do me thënë, çdo 3 orë ato ndryshojnë dhe duhet që ne të përditësohemi me anë të informacioneve, pasi nuk është diçka eksakte që ne e përcaktojmë tani dhe ngelet e tillë edhe përgjatë gjithë ditëve në vazhdim. Rreshtjet e shiut dhe përmbytjet që kanë ndodhur në Turqi, por edhe në Greqi temperaturat janë tepër të ulta. A do të ndikojnë në fushën atmosferike edhe në Shqipëri apo nuk kemi ndikim nga këto të fundit? Atëherë për ditën e nesërme edhe ne do të përballemi me problematika për shkak të rreshjeve intensive dhe shumë intensive, të cilat do të jenë në gjithë territorin e vendit dhe kryesisht do jetë pasdita e ditës së martë dhe do vazhdojnë edhe ditën e mërkurë. Të enten do të jenë të dobta dhe ndërpriten, edhe ditën e premte nuk presim rreshje, në fundjavë do të kemi sërish rreshje. Po përsa i përket temperaturave, a do të jenë ato në rritje, pa çka se mund të kemi rreshje shiu dhe pa qëndrueshmërinë në kryeqytet të paktën? Do të jenë, e cilësova dhe në fillim, që do të vinë në rritje graduale. Do të vazhdojnë me këtë trend si ditën e nesërme, do të jenë edhe ditët në vazhdim. E qartë, Anira, unë të falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe gjithsa herë ne kemi nevoj për të iluminuar në këtë aspekt përsa i përket motit dhe gjithçka që do të ndodhi në klip. Faleminderit juve. Të përshëndes.